Të ndëruar shikues, këtë edicionin nisim me lajmin e fundit I cili fatkeqësisht flet për gjetjen e trupit të pajetë të futbollistes shqiptare të Zvicrës, Florijana Ismailit. Mediat po raportojnë se trupi I pajetë është lokalizuar në një thellësi prej 204 metrash, jo larg vendit ku ishte zhdukur në liçenin Como në Itali. Mediat kanë raportuar se Ismaili, 24 vjeqës, së bashku me një mike morën me qera, një bark dhe vendosën të bëjnë një gjiro në liçen. Për derisa po lundronin, Florijana u hodh në uj për të notuar dhe më nuk u pa në sipërfaqe. Lajmin e trisht e ka bërë publik edhe ministri jashtëm. Pacolli ka shkruar se e ka marrë me piklim të madh informatën e fundit për Florijanën. Mendimet e mia shkojnë të familja, miqët dhe ekipi kombëtar zviceran I femrave ka shkruar Pacolli.